10 raste të reja me koronavirus janë konfirmuar në 24 orët e fundit duke quar në total numrin e të prekurve në 33 në të gjithë vendin. Zëvendës Ministri e Shëndetësisë Mirela Kacolli ka sqaruar se janë kryer 159 testime e janë konstatuar 3 raste të reja në kryqytet, 2 në Durrës, 1 në Rogozhin, ndërkohë që është zbuluar një vatrë e re në qytetin e Fierit, ku janë konstatuar 4 qytetarë të prekur nga koronavirusi. 8 janë të shtruar në spitalin infektiv, dhe që janë nga Tirana, Durrësi, Fieri dhe Rogozhina. 25 raste janë të vetë izoluar në gjendje të mirë shëndetësore në shtëpi. Ministria e Shëndetësisë ka sqaruar edhe situatën në Durrës, ku një 73 vjeçare humbi jetën si pasojë e koronavirusit. Sipas ministrisë, nga i gjithë personeli mjekësor, vetëm një mjek ka rezultuar pozitiv. Në bazë rezultateve që tashmë kanë dalë, nga kampioni i dytë i mostrave të marra, 39 mostra të mjekëve, infermierëve dhe pacientëve, vetëm një mjek rezulton pozitiv, i cili nuk ka simptoma. Aktualisht është i vetë izoluar dhe po humbtohet më tej. Gjithsej janë kryer 89 testime në spitalin e Durrësit. Ministria e Shëndetësisë ka dhënë edhe një lajm të mirë për 3 pacientët që u identifikuan të parës me COVID-19. Po vjen mirë të them që gjendja shëndetësore e 3 pacientëve të parë është përmirësuar ndjeshëm. Edhe pacientët e tjerë ndodhen në gjendje të qëndrueshme. Fatmirësisht nuk kemi asnjë rast që të kërkojë trajtim intensiv. Ministria ka përsëritur apelin për të gjithë qytetarët që të qëndrojnë në shtëpi e të ndjekin këshillat e mjekëve.